Bëshala, thot njëri, bëshalati me shpi, bëshala. Turp të kesh që në pak, që në sy të një feme të një nëne single, bërë shurën. Albani ka një qenë të vogël, emrin e ka Bubi. B, U, B, I, B, U, B, I, B, U, B, I, emrin e... Si e, a është hapur kazinoja? Ty njerës të s'kam qenë e njerë këtu. Apo s'lejohet? U është kazino vetëm për VIP-at me qatë di unë. Po dhe unë VIP jam. Ta falë zote. Si ndjeni tani? Jam shumë keqë të lutëm lera hasë për mbi të fektë. Hej njerës, sot ka ndodh prap një befasi, kuruqova, bënd e zilja. Me du më lek, o nëna, lek, lek, është bërë keq për lek. Du më zëmë të krefim në njerën për lek. Një ka në gjerë me parë, dhe ty dorës marinës, dy kuza psikopati gangot, ma një kutivës, për rama qikem shikon e levizë, mi mikës, për në kapeli të pusa. Sat më lëshoj shpirti, ty t'kam drit në sy. Dash drita i mo dashuria, dhe gjokë nga shpërne të dy. Ka plazi karne, një ma pak, po i gjemë t'i bjerë me dorë se më mërzi. Right till I can't no more, hat down cross town, living like a rock star, spend a lot of money on my brand new guitar. Tell Jesus that the bitch is back. Si ndjeni tani? Jam shumë keq, të lutem lera hasë për mbi të fekt. Sa me në mo dhe jeba, jes dorës të jep. A ta bëjt porës për respekt, e ka problem? Po pa dhe problem, nuk e bëj fare. Tuar gjithmon kesh të jeshe para. Dhe dani nuk jem më ti. Do të më nëjnë më shumë. Kur të thonë të një dhe zëgjë. Doja unë. Nëse për dresh, sre një kimia. Numri të akum dhe për qak i nevojhimia. Ti fjertë më singa, po që ko vepre të mija. Ore du të bëj drama tani, du të bëj. Ore du të bëj drama tani, du të bëj. Ore du të bëj drama tani, du të bëj. Të qifë. The chief.